në gjema, mirë se vini me një video, prapë një video tjetër. Edhe sot kemë me bu një video në Yulli si gjithë bashkë në channelin dy legendarët. Edhe kemë me bu një video sot tjetër pak më ndryshe. Kemë me bu një video edhe me pyetje dhe përgjigje. Mos harroni me bu like, subscribe, mundi me bu të channel atjer. Edhe të këtë channeli i Yullit është Yulli Gaming. Yulli Gaming, edhe fotën e ka si me një kurore. Një asë në. Që pa? Kockë. Me një kockës. Po? Edhe koronën. Si skelet? Po, vishë fëtyrën e skelet edhe të koronën. Arjan. Mëni me bo të kësë subscribe për gjithashtë dhe tërë. Më skalim atë që shë keni po ma i qatë free giveaway titullin. Edhe mëni me orë në shtrimet mija futbolit që u shtëroj. Dhe mundi me bli majica një arkëthene që jam veç 4 euro dhe 5 euro. Mundi nëse veni, mundi mi pagu, amo dhe tani do të një arkë gudzon pa i pagu, tani mi pagu dhe qërë majica të jam e fëtëzë galaksi që e këma i të në temë, sa në ushtre e këtë. Dhe olin gjizën për ma të temë që edhe këto për ma të fëtëzë. Tash titulli u kam free giveaway majica në këtë treningin të emë dhe me thonë ushtrimit ku ushtrejone në fëtë galaksia moni me shku edhe atë një bobin anë është ta e din nësë se din shnosh këtë që kena me bo një video me pyti edhe për gjigje kena me ledzu se që farë komente jemi të votur të më gjenim atë një që me një video në tjetër.